Dover pur me ty. Zemër, i keqe ashtu si edhe në jetë. Vdiq në xhmije Pagarusha. Ka shkruar një prej familjarëve të së madhes legjendë muzikës shqiptare për ndarjen nga jeta të Nexhmije Pagarushës në moshën 86 vjeçare. E rënjosur në kujtesën muzikore me këngët Baresha, E dehun jam, Ani mori nuse, Mora testin, Dallëndyshe, ajo mbylli sytë më 7 shkurt, duke i lënë vendit një humbje të pazëvendësueshme. Artistja e madhe lindi në Pagarush më 7 maj 1933. Ajo pati paraqitjen e saj të parë muzikore në Beograd, atje ku edhe kreu shkollën muzikës, të cilën e la në vitin e tretë. Në vitin 1948 u pranua si soliste në Radio Prishtinë. Nexhmije Pagarusha interpretoi në një koncert të muzikës klasike veprat e përkthyera në shqip të Beethovenit, Puccinit e Verdit. Ky koncert ka qenë i pari këtij lloji, por fatkeqësisht ai nuk është regjistruar e nuk është evidentuar as repertori i gjerë i këngëve të saj, që mendohet të jetë rreth 150. Baresha është një ndër kryeveprat e interpretimit të saj, e kompozuar nga bashkëshorti Recep Mulliqi, me të cilin solli në jetë një djalë, Leonardin. Në nder të karrierës së saj të pasur, e madhja Nexhmije Pagarusha është nderuar me titullin Bilbili i muzikës shqipe. Këngëtarja e shekullit në vitin 2018 u vlerësua me medalin e mirënjohjes nga presidenti amerikan Donald Trump. E vlerësuar për magjinë që e karakterizonte dhe transmetonte, Nexhmije Pagarusha do të kujtohet jo vetëm për më shumë se 150 këngët që ka kënduar në skenë, por edhe për angazhimin e saj si aktore, ku ka interpretuar në kinematografi e teatr, duke u vlerësuar me çmim të parë, jo vetëm në ish Jugosllavi, por edhe më gjerë. Ajo shprehej se ishte e pasur me duartrukitje e mirënjohje, por në të vërtetë është kombiyni pasur me muzikën që nuk do të des kur, kënduar nga e papërsëritshmja Nexhmije Pagarusha. Ikona e muzikës shqiptare, jetoi me muzikën, për muzikën, dhe po ashtu kishte dëshirë të largohej nga kjo botë me muzikë, amanet të cilin e kishte lënë me shkrim 17 vite më parë, ku shprehej se kur të vdes, atë natë më lëshoni te vori si din lugina e dashurisë të këngëtarit Ilir Shaqiri, një shembull i qartë se Nexhmija dhe muzika ishin një. Një lule që ka qel tash aman mi gjithë shoqet ban të drit bukurin ma ke me naze nze Nexhmije Pagarusha, për cilën dua të flasim sot, të këndojmë sot dhe ta kujtojmë në këtë mënyrë, se me dy autoritete të artit shqiptar, Zhani Ciko, Hysni Izela, me Ulpiana Lamën, e thash pak Ulpiana në prezantim të pjesës së parë që në një farë mënyrë u kthyet si pika të dobta për njëra tjetrën. Ta tregojmë pak më vonë, dhe me Klodianën që pati një krahasim dhe një njohje shumë interesante. Por dua ta nisim bashkë, zoti Ciko, besoj që nga kontaktet e para keni qenë ju në Shqipëri me të. Kthehemi pas në fillim të viteve 70. 70, po, e vërtet. Mund ta kujtojmë pak? Është një shans që në atë moment kur Nexhmije Pagarusha për herë të parë shkelin në Shqipëri, një moment kur kontaktet tona me vëllezërit tonë në Kosovë nuk mendoheshin, ishim shumë largë dhe shumë të ndarë, me insistimin e saj, Nexhmija mbriti ti i hapi kufit e Shqipërisë. Edhe të vi për një koncert në Teatrin e Operës, në ansamblin e këngëve dhe valeve, brënda një nate. Unë kisha shansin që në atë periud isha në një pozitë drejtuese artistike në teatr, dhe
do të isha kontakti i parë që do të prisnja këta artiste, do organizonja koncertin, provat në orkesën e ansamblit. Besoj që ishte një ngjarje e rëndësishme. E jashtëzakonshme, i pamë gjinushme. As na shkonte mendja se mund të ndodhte madje në atë moment. Ardhja e Nexhmie Pagarushës me gjithçka që ajo solli në skenë ishte vërtet një ngjarje shumë emocionuese. Ajo doli e veshur me kostumin e lingerisë që e mori nga garderobën e ansamblit, midis ngjyrës së zezë, elegante dhe arit që i qëndisë atë kostum, doli gjithashtu mbas proveve që bëri me orkestrën e ansamblit dhe me Agim Krajkën që ishte drejtues i orkestrës. Dalje se nuk ishte dalje një këngëtare çfarëdo, siç mund të imagjinonim ne, që ka nga Kosova të këndoj një dy këngë, bukra popullore dhe kaq. Ajo doli e përulur, e gjunjëzuar në dyshemen e skenës. Dhe ashtu me një zvaritje, me një vështrim të ngulitur poshtë, doli për para mikrofonit, ashtu në atë pozicion, dhe filloj një këngë në formën një gurgullime shumë rënqese. Unë ty të kam dashto ije, që prej zvogli dhe fmi. Dhe ija së mund të ishte gjithë tjetër, se përveç se Shqipëria, shteti ynë, ku ajo vinte e përullur për nderin e madh që kishte që të këndoj para publikut shqiptar. Këndoj edhe Bareshën, këndoj edhe Këngën e Regjës, kujtohet, dhe ne u njoftëm për të parë me një personalitet, me një artiste të madhe të këngës shqiptare. Si që ishte Nexhmia, përveç zërit të saj, dhuntije natyrës, po edhe e pregatitjes, edhe kontributit bashortit të saj, cilë dhe krijoi disa nga këngët më të bukura, mjafton të mendojmë Bilbilin, një krijim i mrekullueshëm, që me këtë rast edhe zbuloi dhe diapazonin e gjerë të kësaj mjeshtre të madhe të këngës, që nga notat poshtë deri ke akutet më të larta të regjisit vokal. Kjo të regoj që kemi të bëjmë një potencial të madhë, përveç ati aspekti tjetër të rëndësishëm, që është edhe paraqitja e saj, bukuria, moderne, gjithçka, shumë, e të kaluar për kohën e vetë, edhe si që ishte të rjetën, dhe me atë të rishtim të vazhdushëm në natyren e saj që nuk ju nda edhe në kontaktet e më vonshme, por që atje... Basë mundohemi e kuptojmë pak, se ka qenë edhe ky fakt, por një nga mikeshat e ngushtat të sajat në Shqipëri, me kohën u bë Vaçezela. Dhe në kështu e keni njohur dhe ju nga kjo dyshe, nga kjo misi e tyre, Hysni? Jo, vetëm unë jam plotësisht dakord me atë që tha profesor Gjani, sidomos kur ka ardhë për herë të parë me një ansambël, shota më duket, mos... Se ishte hera e dytë. A, hera e dytë. Jo, shkoj ansambli, pastaj në Kosovë për herë të parë, dhe pastaj e erdhe në ato këtu. Ju them të drejtën, në atë kohë ajo ishte, qysh kur hyri në Magjepsit Gjilve, ajo ishte një këngëtare e bukur, me zëtë bukur. Dhe arriti që me zërin e sajtë jashtë zakonshëm, edhe me këngët e sajtë bukur, që ne nuk i kishim dëgjuar në njerët, plasim drejtë, nuk e njifnim në Nexhmie Pagarushën, në atë kohë kishim dëgjuar kështu, po ishin të mbyllur a gjërat. Kur ka artë në teatrin e operas, ne të them drejtën, u habitëm, ajo ishte një këngëtare që me zërin e sajtë i bëri të gjithë, i hyri në zemrat e spektatorit, pa marrë leje. Po s'kishtë nevoj, pasaj që nuk kishtë nevoj, edhe u mirë pritë me njëherë. Një këngëtare që nuk di, ajo ishte gjigandja e Kosovës. Në këto vite, Ulpiana, ti ishe e vogël fare, nuk besoj që e kujtonë. Jo, duha të anisë këtu pikër i shtu rëfimin, sepse për mua, imaginoni tani, unë, vajza e dy emigrantve gjakovarë, e lindur e rritur në Shqipëri, ku shpesh kishte munges njohje, keq kuptime, flasim, nuk flasim Shqipë në Kosovë, dhe duhe shpjeguar, ishte një loj historie dhe geografie që duhet u bëja bashkëmoshatarëve të mi, dhe tani në TVSH, shikoj Nexhmie Pagarushën. Unë isha e vogël. Dhe ka qenë në dalin e saj të dytë, jo të parë, të dytë, natyrisht. Dhe ka qenë ma gjepse për mua. Ky ishte kujtimi i parë i familjes dhe ka qenë një treshe. Ka qenë Nexhmia, ka qenë Liliana Çavolli dhe Shpresa Gashi. Shpresa Gashi. Dhe nga të treja këto, vetëm Shpresa ka vetur gjallë. Shoqja e saj e ngushtë e kishte të pa mundur se e kontaktuam këm gula që tishte me pa tjetër. Nga nesër është e gashme. Dhe unë isha e ma gjepsur. Dhe tani,
vim nga këto vitet, pra vitet 80, kur unë i shikoj në ekran, në vitin 2006, ne takohemi në një, dhe kjo është për masa tjetër që doja ta them nga Nexhmia, sepse këtu kemi mjeshtër të njohjes vokalit. Mm-hmm. Dhe siç e that me të drejtë, një zë i tillë si i saj, një emocion që ajo përcillte, nuk kishte nevojë dhe nuk ka nevojë për introduksione. Hyn direkt në zemrën e dëgjuesit. Bëhet pjesë e një kujtese kolektive, siç na është bërë gjithve. Mirë po, ajo për mas që ndoshta ja vlen, ne takojmë në 2006-ën në një nga koncertet humanitare që bëheshin për të shoqatës Ana Teres. Dhe kjo ishte një ndjeshmëri e skajshme e Nexhmies ndaj këtyre kauzave që vjen edhe si rezultat i përvojave personale, interpretimeve të përvojave personale, po ajo e kishte këtë ndjeshmëri. Pasaj, arsyeja tjetër ishte që ne ishim një rreth miq të përbashkët. Nuk mund të harroj Flora Durmishin, e cila ka bërë një nga radio dokumentaret e para në Kosovën e Masluftës, apo monografin e saj bërë nga Shaqir Foniqi, një mikesh tjetër e përbashkët, Shukri e Gashi. Pra, ishte edhe kjo lloj konteksti që ju e pat foton, fotoja është bërë po ashtu nga mitë përbashkët, një nga ato... Ju shohim për qafe, pra, të dyja. E afërt si marrëdhënia, po, ma trego pak. Ishte shumë e lehtë, ishte e hapur në Nexhmia, dhe ishte vërtet një diva. Do me thënë, sa që kishte një ndjenjë vetë njoje, e dinta ajo, aftësinë e saj, po aqë kishte edhe një loj modestie, dhe respekti për tjetrin. Sa që kishte nga njëra anë një lloj force dhe autoritetit brëndshëm, po aq kishte edhe një brishtësi. Dhe ju e quajtët trishtim, do thoja një lloj melankolie, po ajo melankolia e një gruaje të bukur, ka qenë gruaje e bukur, ka qenë gruaje adhuruar. Me thënë, ishte një personazh, ishte personazh, ishte div. E me gjitha të ka qenë paragjykuar, e ka pranuar ajo vetë, e pam na u kujtua edhe nga ekskluzivi i ditës së djeshme, realizuar 4 vite më përpara nga Genta Popa, dhe më bëri përshtypje, e kisha harruar, dje më rikujtua, më bëri përshtypje pikërisht ky fragment, e rikujtojmë edhe një herë tani. Atëherë ka qenë koha e folklorit. Mm-hmm. Prandaj, unë s'kom kalu mirë me vite të tëra, edhe rrugës kur kalojsha, edhe më përqeshin, edhe më thëshin gjithë shka se femna atëre me kënu, atër kanë qenë mashkujt, cilët unë i adhuroj, cilët nuk janë ma, e kanë majtë folklorin shqiptar, të vastër, qamili vogël, edhe tjerë tash në moment së pëmë kujtohet, ma të vjetër se qamili vogël, i cilin ka dashtë më shumë, edhe ka qenë kohë e tyne. Do më në tregoj edhe atje. Po, ka qenë projekt emancipues. Çdo grua e këti kalibri si Nexhmia është projekt emancipues. Po, një nga Gent Saliu, në një komunikim që patëm, tha, ka qenë kaq emancipuar, mirë po nga ana tjetër edhe ju mërzit shpirti. Dhe përdori një krahasim të tillë nga sopranoja me notat më të larta që mund të kapte, tha, u kthye edhe në bariton pasaj. Përdori një term që nuk përdoret për këngëtarët femra, bariton ju bë zëri pikërisht, sepse edhe u mërzit pak. Nga ndoshta nga ambienti apo që nuk kuptoi, ndoshta mund ta themi që edhe me disa të afërm të saj ka pasur konflikte. Edhe vitet e fundit, nuk e di sa je në dieni të kësaj. Jo, nuk po ky nuk është moment. Shiko, çdo njeri i cili ka këtë lloj ajo ka jetuar jetën. Dhe është saktësisht momenti sepse kam qenë duke menduar sot, pse erdha, pse ju përgjigja unë kësaj ftese. E para sepse qëllova në Tiranë. Dhe natyrisht nuk mund të kishte një gjë më të bukur se sa për t'i bërë një homazh Nexhmie Pagarushës. Arsyeja tjetër është sepse ç'a bëjmë ne me këto kujtime tona? Keni parasysh Muzeun e Pafajsisë. Mhm. Të Orhan Pamukut. Është i gjithë një libër voluminoz, shumë faqesh, me qindra faqe, i cili nëse shpëton vetëm për hir të kapitullit fundit. Historia e një dashurie. Mund të duket një melodram, një nga serialet spanjole, latinoamerikane, nuk e di, latinoamerikane, më tepër. Nëse nuk do të ishte kapitulli i fundit, për çfarë flet kapitulli i fundit? Për muzeun. Se si e gjithë kjo dashuri duhet të materializohet.
Dhe se si ajo, çdo dashuri është një marrëdhënie pothuajse obsesive, ku ti e idealizon figurën e tjetrit dhe në një farë mënyre distanca, largimi, vdekja në këtë rast, siç na e mori Nexhmien, e idealizojnë atë. E ngrejnë, ne do të kemi nevojë shumë më tepër për atë se ç'do të ketë ajo nevojë, dhe un jam diplomate. Un e di se ç'a do të thotë, ti je jashtë dhe të kesh nevojë të tregosh më të mirën nga vendi yt. Dhe këto figura na ndihmojnë. Dhe këto figura nuk duhet na ndihmojnë vetëm për të treguar më të mirën nga vendi, po edhe për t'i dashur brenda vendit. Dhe ai muze nuk është vetëm një ide e imja, është një ide e miqve të mi. Këta njerëz, këta, siç është Muzeu i Kadares, duhet të jetë një muze i Nexhmie Pagarushës. Me një kërkesë ndërsa ke qenë zëdhënëse në qeverinë e Kosovës, me një kërkesë tani, ajo kërkesë u realizua. Për një pension, ide, nuk e di, unë e kisha harruar plotësisht këtë gjë, po Nexhmia dhe juve besoj e kujtoni, ajo ishte shumë mirënjohëse, kishte një kujtesë të jashtëzakonshme. Se një jashtëzakonshme, se një i afërt. Si ishte vështirë të afeksionohesh pasti me Nexhmien, po edhe ajo gjithashtu i përgjigjesh miqësisë me një miqësi të pastër edhe me mirënjohje të vazhdueshme. Kështu që gjithçka në kontaktet me Nexhmien kishte të bëjë me muzikën, me planet, me kënaqësitë, edhe në një gjë të vogël si çdo njeri, pse mos harrojmë që Bibla thotë që nuk ka profet në vendin e vet. Kështu që çdo njeri ka ato jetesa e gjatë brenda saj, vitet më të bukura që ajo mund të ishte dhe më produktive, po për shkak të moshës, të gjendjes shëndetësore, ishte kufizuar, megjithatë e mbanin gjallë shoqëria, njerëz të cilët e adhuronin dhe gjithë jetën i kanë ndëjtur afër si Zot në gojë, është Presa Gashi, një këngëtar të tjerë. Kontakti i fundit që keni patur ju me to? Kontakti i fundit është një ngjarje tjetër. Unë, siç thash, jam njohur me Nexhmien në skenë dhe e kam mbyllur kontaktin e të po në skenë. Ishte viti, dy vjetë për para, në 85 vjetorin, kur ajo mori medaljen e mirënjohjes nga presidenti Trump. Atëherë, u mendua nga një rreth miqësor e saj, këtu në Tiranë, ku ajo dëshironte që këtu ta merrte medaljen, ku në Universitetin e Arteve u organizua një mbrëmje me kontributin edhe të radio-televizionit shqiptar, dhe aty u takuam për sëri në skenë, të reguam rrethanat e njohjes son të bashkëpunimit edhe të më vonëshëm, të gjithë shka asaj që ajo e kishte ndëruar edhe baset vinte dhe të këndonte në festivalet tona, por koha kishte kaluar, ne atër në ditët më të vështirat Kosovës bëm festivalet mbarë shqiptare, erdhen të gjithë këngëtarët e Kosovës, kaluan dhe morën një licencë për të rjetën e tyre këtu, me dashamirësin kushtet vështira. Dhe këtu, midis këngëve dhe midis një finale shumë të bukur, ku nga salla vërshuan fëmijë të veshur me të para si plumba, e rrethuan dhe me muzikën e Bareshës, hymnit të saj për jetën, umbyll koncerti në duart rokite të stuishme të publikut, dhe Nexhmia e vërtet shumë e kënaqur dhe me honorificencën që kishte marrë nga personi që kishte apostrofat nga Amerika për t'ja dorëzuar asaj në dorë, ajo hiku e lumtur, pasi u takuam edhe në mbrëmjen që u organizua me këtë rast, ku ndeti një pjesë të kohës, sepse pastaj Nexhmia nuk ishte e lodhur edhe shkoj të pushoj. Por ajo mbrëmje ishte vërtet edhe për ne që përjetuam, ishte një ngjarje madhe, por edhe fal këti stafi që organizoi me në krye në biznesmenin Ylli Paja, Angel Ndoce nga radio televizioni, Migena Kraj që e moderoi, shumë bukur Mimoza Bekteshi që soli grupin e fëmijëve dhe e mbushi sallën vërtet, sikur ishin plumba, sikur ishin trëndafil të bardha, karafil të bardhë. Janë mbresat të jashtëzakonshme, pastaj kam shkuar në Kosovë kur është bërë përurimi i albumit të saj, por Nexhmia e kishte mbyllur kapitullin e kontakteve me njerëzit, ajo e ngopur them nga vlerësimi, nga titullin deri kombit që ia dha presidenti shqiptar. Të gjitha këto gjëra i kishin krijuar një ndjesi shumë të mirë dhe them se njeriu gjithkohon ka dëshirë të jetë sa më shumë dhe të jetë aktiv në jetë,
Por, sidoqoftë, ky nderim konsiderata e popullit që është gjëja më e madhe, më e rëndësishme në jetë. Kur të do populli, ty të do maksimumi ke gjithë botën, të do edhe Zoti kur jeton. Dhe është përqafuar dhe nga brezi i ri, sikundër Klodiana, se folëm për vite ku normalisht janë të hershme, por prapë edhe brezi i ri ka përqafuar. Ti si kërën, do më je njohur hera e parë që e ke takuar? Në Prishtinë isha në moshën 6 vjeçare, ishim në Youth Teams bashkë me mamin dhe me babin. Pas një koncerti ndodh që mami më merr për dorë dhe shkuam të takojmë në xhmijen dhe i thotë që vajza ime sapo ka filluar të këndoj dhe fjalët e saj ishin zemra e nans sa e mirë, inshallah bash këngëtare e madhe. Dhe është një kujtim shumë i bukur, është një ugur i mbar për mua. Gjithmonë në si ditë që dëgjonim ne në makinë, ishin dy këngët e para, ishin Baresha edhe Edhe Unë Jam. Dhe unë jam rritur me këtë këngë dhe Baresha është një ndër të preferuarat e mia që më pas unë edhe kam interpretuar, duke interpretuar në një kompeticion në moshën 12 vjeçare, kam fituar edhe një çmim të parë në Maqedoni me këtë këngë. Dhe më pas kur është hedhur si cover në YouTube pas shumë vitesh, njerëzit e kanë mirëpritur dhe në një faqe faqen më të madhe për shqiptarët në Amerikë, është një video, të cilën nuk kemi mundur ta gjejmë më, por që tek videoja jam unë duke kënduar Bareshën dhe më pas në pjesën e dytë të videos është Nexhmia dhe më kanë krahasuar duke thënë që si Nexhmia, po Nexhmia e vogël dhe ky është interpretimi i dytë më i mirë pas Nexhmies. Kështu që është një vlerësim. Ke marrë edhe këtë vlerësim të konsiderat. Ishte augur i mirë, urimi i saj dhe oguri dytë ka qenë ajo që ke në krah Ulpiana. Para se ty në studio më tregoi. Dhe unë tha, 7 vite më parë e ke patur të ftuar ndërsa drejtoi emisionin e pasdites Top Channel. Ne jemi këtu, lutem më tregoj një foto nga ato vite. Ma tregoj të njëjtë tani. Tani po të jeni një kështu për para se të ka kaluar 7 vjet dhe kjo është. Nuk e di tani, nuk besoj që ka qenë kjo, po themi ngjashmëria dhe kjo dashuria që kishe ti për Nexhmien dhe kjo ngjashmëri që dallove te Klodiana që diçka duhet këtë pasur, po lëri disa sekrete mos dalin. Ne këto duam të marrim vesh. Dhe e fundit në mbyllje Ulpiana, pikë e dobët për ty. Po ka qenë e gjitha, po nuk është vetëm për mua, po këtë takoj unë, për shembull gjithë brezi i muzikantëve në Kosovë, i Ardashësve gjithashtu, Nexhmia është e pakrahasueshme dhe shiko, asnjëri nuk është i pavdekshëm. Po disa kanë dhuntin, kanë talentin, kanë fatin të lënë gjurmë në rërën e kohës, se koha e tillë është rërë, lërë gjurmë po deshe në rërë. Po, disa njerëz e bëjnë këtë gjithë dhe Nexhmia është njëra prej tyre. Nexhmia është njëra prej tyre, shumë e bukur kjo. Ju si do ta kujtoni? Po, pa tjetër, unë mbaj mend si tani, që kur ka ardhë, për herë të parë ka hyrë në shpinë e Vaçës, unë kam qenë aty se shkoje herë mas herë, tek Vaça dhe kur ka hapur derën, imaginote që ato filluan duke qarë me njëra tjetërën, edhe duke u përqafuar, nuk bëhej fjalë çfarë këngë këndon ti e çfarë këngë këndoj unë. Nuk bëhej fjalë më për artin, po ishte kjo si që tha dhe profesor Zhani, që ishte ai malli i madh që më në fund erdhen, do më thënë, artistët shqiptarë, erdhen edhe ato kanë ndetë rreth 2 orë bashkë me njëra tjetërën, edhe... Por qa flisnin ato? Sa nuk flisnin, vetëm rrinin duke qarë, duke parë njëra tjetërën. Edhe si që tha dhe në gjmije tani këtu në sinkronin që e pa nga ekskluzivi 4 vite. Që tha, unë e kam ndjerë vetën keq, tha, në kohën e folklorit, duhet të kemi parasysh një gjë që ajo ishte një këngëtare jo e folklorit, ajo ishte një këngëtare e shkallës Richter, ajo vinte nga një shkollë shumë e madhe që bëhet atje ku e ka bërë ajo, dhe duhet të them që ishte një soprano e jashtëzakonshme, me një shtrirje të çuditshme. Sot, ndoshta të gjithë e këndojnë këngën e Nexhmies, Bareshën apo tjetër. Por ama ka një kur e këndonte, ishte tjetër jo. Edhe kur e këndonin këngëtarët, qoftë këngëtarët sot, është ajo nuk është Baresha. Baresha ishte ajo e Nexhmie Pagarushës. Tek ashtu, them të drejtën, ne kujtojmë me mall ajo është ishte një artiste e madhe që do të kujtohet brez mas brezi. Thash, kjo ishte, do më thënë, a i gjerdani i artit shqiptar e i artit matan Shqipnis. Ne kishim derin për ta kujtuar, dhe po, fundit,
Desha them që ashtu si ajo erdhi këtu dhe hapi kontakti me Shqipërinë me këngën Un ty të kam dasht o ije, onë në ati me Shqipëri, e mbylli me një këngë tjetër simbolike, se asnjëherë nuk ishin gjërat spontane të rastësishme. E mbylli në atë mbrëmjen e fundit, këndoj e dehur jam. Po ajo ishte e dehur nga lumturia. Prandaj thash që Nexhmia i ka marrë gëzimet, ato ja ka dhënë popull, ja kanë dhënë miqt, adhurusit e saj shumë dhe kështu do mbetet. Nexhmia dhe emri i saj do shkojë gjithmonë, apo jo, lartë e më lartë, sepse është një artiste që... Ndoshta në atë finalizim që e shtroj si kërkes edhe Ulpiana. Me një muze për Nexhmie Pagarushën. Ne po na shoqërojnë këto fotografi, kishim dhe vaten. Dhe nuk i ndajmë dot. Nuk i ndajmë dot dy gjigandet, divat. Ishin divat të dyja, secila në mënyrën e vet, secila në atë me atë publikun e vet, por që dikur pasaj u integrua dhe si publikën, sepse me si rezultati, sidomos mbas 90-s. Po, na duhen gjurmë të prekshme, të matshme, të dashurisë tonë, se të thua është të dua, se cili thot nga mëngjesi deri në darkë, po pasaj u duhet besuar veprave, dhe edhe për një arsye tjetër, sepse kanë qenë periuda kur nuk kanë qenë të dokumentuara. Ne kemi shumë nga koncertet, si të Vaçes, ashtu edhe të Nexhmies, se cilat janë të paregjistruara, dhe më thënë duhet punë kërkimore për t'i regjistruar. Dhe kështu që në atë kohë unë, kur isha zëdhënëse qeverisë, duhet kemë dhënë një deklarat që ajo e mbanë të mëndë, se të qërurit figurë publike i ka të mbahet mëndë dhe keqja dhe e mira. Dhe ndoshta ti e harronë, po njerëzit nuk të harrojnë. Dhe në këtë rast, qëlloj një takim fatlum dhe i mirë me Nexhmien, unë pas kam thënë diçka për një pension që ajo duhet a kishtë të përheshë me diçka e tilë, ajo e kujton të unë jo, gjë që është realizuar pasaj, por mënyrat tjera për mes RTK-s, e cila ka ndihmuar, e ka integruar, e ka pasur në bordin e saj, e bordin artistikë, e kështu me radhë. Pra i janë bërë ndere, dhe ajo shkoj me këtë dashuri, ajo jetonte dhe ajo ndjehej mirë, vetëm kur ishte e rrethuar me këtë dashuri, tipike e një dive, apo jo, njeriu që e merë oksigenin nga publiku, po kjo gjë duhet dokumentuar dhe mendoj që do të ketë mjaft punë për të bërë. Ne nuk do të bëjmë do shta një muzet pafajsis, po një muzet dashuris për Nexhmie Pagarushën. Për Nexhmie Pagarushën, dhe me një moment të tjilë do të mbyllim. Me Vareshën. Me Vareshën nga Klodiana Vata. Hej, kam rishtatin, dërë të ma. Me gjinja e me dele, me bylbyla nër zabele, mas ku monës loje këtime, si shqiponja ime. O era lull me barino, nani nani, o e një shoqet lozimo, nani nani, o fusha gas po veshet, o nani nani, o lule bar po qeshen, o nani nani, o dri dhe mali qka u ba, o lume bareshat në shula, o dri dhe mali qka u ba, o lume bareshat në shula. Falinderoj Zhani Ciko, Klodiana Vata, Ulpiana Lama, Hysi Zela për këtë bisedë dhe për nderin që pata për ta kujtuar në këtë In Memoriam Nexhmie Pagarushën. Shkojmë publicitet, do t'jemi në një atmosferë, nuk ditë, zhë të bëj pas pak, crazy, Valer Kolnikaj.